aveți. Ma pa, pa tjetër, se për qashtë e komdarë, unë mendoj që është një qashtë e komdarë, atër nuk ka opozitë e opozitë, për duhet një gojët edhe të tjenë unik në mendime dhe në veprime. Po, me të drejtë të tash veprime të ti, të ramoshi, të në shmund t'i komentoj me gjitha të, ndoshta ka pas në një arshirë, po detajisht shmund të thamë. Unë besoj që atë për atë që e lexova, ndoshta është e mundshme që nuk ka pas koordinim mendimesh, edhe me sa pashun, mendimi Ramushi se pse Kurti kryeministri nuk u përgjigj që i ka prish raport një mënyrë tjetër me SBA-n. Edhe ndoshta ka qenë arsyeja vetëm që ka braktis takim. Me bashkë, ku është aftë u ke dhe jarin bashkë, po du të më konë bashkë, s'ka problem ata gjinja e Zotë që është konfront, unë e kuptoj opozitën, po në qashe madhore ata duhet gjithmonë më konë bashkë. Dhe kjo një moment tash që duhet gjithë bashkë, s'ka atë, duhet bashkë me qenë, një fjallë duhet me qenë. Po tash nuk e di që ka thonë ajve që ata jenë bashkë, nuk e ka kundërshtu ki jakës shumë këtë presidentin. Në tash, a i fletë ndryshe, kjo i fletë ma ndryshe, kjo është ma jatë për më shprejë, së në dërën është s'ka kapacitetë. Një kombi cili nuk është i bashkuar, pa më varësisht pozitë, opozitë, ku është anëmiku në pytje, anëmiku është dimë, Serbia, jo tash, po prej 100 kusur vjetë, prej 1887, kur ka fillu me i zaptu toka shqiptare, që ka fillu me nishin e të poshtë, ku i kemi diku njërë 40.000 metrë, 40.000 kilometra katërori ka tokë shqiptare ndorë, po kur nuk është popull i bashkë, kur janë krerë të ndomë, jo në për fise, jo në për parti, jo në për këto në to, do më thonë që kanë interesat nërshme, atëherë anëmiku, se cilit anëmik, jep mundësi për me dëpërtu në vend tonin. Kajtë partit opozitare, prej fillimit e kënene, nuk kanë qenë kur të bashkuar. Nëse ju kujtojt, ju një tri, po që kujtojt, ku është formu vetë vendosja. Albin Kurti jo dalë gjithmonë të i parë në imru gjanët. Shqeqënë se Serbia ka bënë këta, kundër Kosovë. Bëhu një bashkë me se lejoni, këta kanë leju. Mëndaj Albini vazhdimisht, herë me demonstrata, herë në kuvend, i ka parë në imru që më se lëshoni për Serbisë. E o mendoj që veç i ka thirë që tyre, ju thira, me ju tregue që qështu ja ku mbohu. Një përqef, mirë mësë përqef, Haradinën mësë pakti ka të drejtë në këtë punë, sepse a i ka ndihmu me orë dhe i më pushtetë. Atëherë të qitë gatë dhe cjellë se të i botë që gjitha të dzeza, po ta që sështë në pushtetë, po mundohet mu parasit kishe pak ma demokratë. Për ndryshë, u mendoj që a i ka mësë pakti të drejtë.